këtu kam përgatit këtë fletën. Në fakt, passive voice përkthehet si forma jo veprore, që ju e mëson edhe në gjuhën shqipe. Forma jo veprore në fakt tregon se kryefjala e pëson, pra që do të thotë i nënshtrohet veprimit të një tjetri. Për më tepër ne do ta shohim edhe tek shembulli dhe do ta kuptoni se çfarë do të thotë kjo. Ndërsa active voice, që është forma veprore që ne përdorim më së shumti, tregon pra se kryefjala vepron në përgjithësi. Pra kur ne themi për shembull I eat an apple, pra në rastin konkret kjo fjali është në formën veprore. Pra sepse ti si person, pra who did the action, Mia, pra ti si person po tregon që po vepron. Pra kryefjala në këtë rast vepron. In the end of this lesson, the student have to present and practice passive voice, also to practice how to change from active to passive, and to complete exercises in student book and notebook using passive voice. So here we have changing from active to passive, which is the most important part. And in fact, most of you, I'm pretty sure, that you are gonna say, what's the point of passive voice? Why is so important? Why is so useful? Because, you know, in our everyday English, to be honest, we don't use. As I mentioned before, we use active generally. In fact, you know, passive voice, it is used often by native speakers, and also it is used even in form. So, changing from active to passive, we can say that the object of the active sentence, in this case we have children, becomes the subject in the passive sentence. And the active verb remains in the same tense, but into the passive form. So it means that this verb changed itself according to the rule. So the rule, which is the most important part, in fact we can say that we form the passive voice with the verb to be in appropriate tense, which is the most important part of the passive voice, in the way how we change from active to passive. Plus the past participle of the main verb. What does that mean? It means that in this case we have this sentence is in present simple. It means that the verb to be will gonna conjunct in present simple. That's why we have put here are. Why? Because the sentence in active was in present simple, and we know that the verb to be in present simple is am, is, or are. In this case is are because we are in plural. Pra që ta themi edhe në gjuhën tonë të dashur, mund themi pra që në rastin e formës veprore dhe jo veprore, po ta shihni pra ndryshon vendet. Pra kryefjala kalon si kundrinor, ndërsa kundrinori kalon si kryefjalë. Ndërsa folja qëndron aty ku është, por me një ndryshim, pra siç e thash edhe më parë, në lidhje me rregullin pra i pasivit, me i formës veprore, që thot pra se na informoka nga folja to be në kohën e dur, pra që është pjesa më kryesore. Çfarë do thot pra në kohën e dur? Do thot që në momentin që identifikojmë, përcaktojmë se fjalia është në kohën e tashme, atëherë foljen to be. Atëherë, dhe pjesa e dytë pra e rregullit si thot, plus the past participle of the main verb. Pra folja kryesore, që në rastin konkret është folja teach, e cila është një folje pa rregull, siç e thash, do kalojnë në past participle, pra që ju i keni tek funi i librit dhe që normalisht i dini. Në qoftë se folja do ishte e rregullt, normalisht do na merrte e d. Pra në qoftë se këtu do kishim foljen play, do ishte played. Pra dhe herë që ta përmbledhim, ku ndryshoka pra forma veprore nga forma veprore, po ta shohë pra kundrinori në rastin konkret na bëhet kryefjalë në formën jo veprore dhe kryefjala na bëhet kundrinor. Dhe folja normalisht ndryshon, siç e thash, në varësi të kohës ku ndodhet gjithë fjalia, pra gjithë veprimi që po ndodh. Atëherë, nëse ne marrim një fjali tjetër, në një kohë, një të fjali, por le ta marrim në kohën e tashme të vazhdimësisë, në present
continuous. Atëherë në qoftë se kemi pra në active, kemi Tony is teaching children. How do we go in passive? We say that children, because we told before that the object becomes as a subject in passive. So we say children are being taught by whom? By Tony. Pra, si veprova unë dhe si më doli fjalia kështu? Fjalia më doli nga që ne jemi në present continuous, pra që kemi veprimi po ndodh në momentin që po flasim, is teaching. Atëherë, ne tek rregulli tham që folja to be zgjedhohet në kohën e duhur. Atëherë kush është koha e duhur? Është present continuous. Atëherë pyetja e parë pra që e bën vetes tonë është si bën folja to be, pra folja jam në present continuous? Bën being, se është folja to be. Atëherë themi children are being, pra ne çfarë bëm tash? Zgjedhuam foljen to be. Are being dhe folja teach, që është folja kryesore, por këtu normalisht është transformuar pasi ka kaluar në present continuous. Atëherë folja teach me që ishte e parregullt, në past participle bënte si taught. Atëherë children are being taught by Tony. Në të njëjtën mënyrë vazhdon pra si në të shkuarën, si në të tashmen, si në të ardhmen, e njëjta filozofi pra ndiqet. Atëherë për ta mbyllur, marrim edhe një shembull në future, në future simple, në rastin konkret, ne themi Tony will teach children. Pra që i bie që është një fjali në future, kemi will. Në passive se do ta bëjmë, atëherë themi children. Pyetja që i bën vetes tonë është si bën folja to be, pra jemi këtu, si bën folja to be në future, sepse pse në future, po sepse fjalia është në future. Atëherë folja to be në future bën will be. Children will be. Po folja teach në past participle si bënte? Taught. By whom? By Tony. Children will be taught by Tony. Pra e njëjta gjë, në të njëjtën mënyrë pra veprojmë në të gjithë fjalit.